është duke u keq përdorur nga lëvizja vetëvendosje, duke e pa që ai nuk mund ta merr atë pozitë për shkak që kushtetuta e përcakton një diçka të tillë, dhe mendoj që me gjitha këto veprimet dhe ofertën ose propozimin për Nenad Rashiqin është vetëm në dëm të tij dhe të shkatërimit të imazhit të tij tek serbët e Kosovës. Por arsye se do të cilësohet si lojal ndaj shqiptarëve dhe atina mendoj që atina do ja rrezikojnë edhe mandatin e ardhshëm në kuvendin e Kosovës. Ju personalisht e shihni si nënkryetar më të duhur Nenad Rashiqin në rast se thirremi pra edhe në respektim të institucioneve dhe të shtetësisë së Republikës së Kosovës? Po tash gjithë unë nuk them të drejtën nuk mund edhe nuk dua të dalloj dikën nga tjetri. Është e përcakton kushtetuta një gjë të tillë dhe nuk dua të cili është më i mirë apo më i keq. Në një pikë të tillë do ishte duhur që të ndryshojë edhe rregulloria e kuvendit të Kosovës, kur është fjala pra për përfaqësimin e komuniteteve. Sepse nga vetëvendosja vazhdimisht thirrën atë se mjafton të jetë një nënkryetar që është i komunitetit serb, jo domosdoshmërisht të jetë nga partia më e madhe përfaqësuese. Çdo ndërhyrje mendoj që pa veton e komunitetit serb në këtë pikë do të jetë e pamundur, mendoj. Për ndryshim të kushtetuesve ose të rregullorëve të... Kam fjalën për rregullorën e kuvendit, sepse rregulloria e kuvendit e specifikon këtë pjesën se duhet të përfaqësohet nga komuniteti, nga partia më e madhe përfaqësuese. Derisa kushtetuta jo përcakton të drejtën grupit parlamentar, nuk e di se si mund të ndryshohet ajo pikë. Zotin Ura, pra nuk keni si Parti Demokratike, po thoni se nuk keni vot për nënkryetarit serb, as nga lista serbe, as për Nenad Rashiqin, por keni votuar në anën tjetër kryetarin e kuvendit nga radhët e lëvizjes vetëvendosje. E përmendet edhe pak më parë se nuk ka qenë veprim i duhur nga ana e partisë të cilës i përkisni. Jeni në farforme pishman për një gjë të tillë? Nuk thash që nuk ka qenë e duhur, por na kemi bën kompromiset mjaftueshme për krijimin e institucioneve. Megjithatë përmendet edhe pjesën se mbase keni mundur të penalizohen edhe nga përkrahas partisë. Jo, unë mendoj që mund të jem të penalizuar, për arsye se me shfaqjen e atyne botimeve të tij, po të them të drejtën, kemi hasur në zërat e ndryshme që nuk është dashur. Po për këta, unë nuk e ndi veten fajtor mendoj, jo fajtor, po mendoj që institucionet e sigurisë duhet të qasen çdo personalitetin që do të merrte një detyrë në kryeun e shtetit ose edhe ministra, mendoj që edhe deputet duhet të hinë në filtr për arsye se të dihet veprimtaria e shkuar dhe të nxirret biografia e tij ose nëpër media ose kudo qoftë, ose partive politike t'ju vihen dispozicion për figurat e ndryshme që biografia tina është që kjo votoni ose mos e votoni ose nxirrni për ndonjë pozitë ndryshme. Po, mendoj që çdo njeri duhet të hyjë në filtra për arsye se institucionet e Kosovës duhet të jenë mendoj që të paktën të pastërta për ka veprimtaria e tyre. Pra pjesa e qëndrimit të bashkës kundrejt UÇK-s është arsyeja kyçe që nuk është dashur të votojë njëjti.